Me qindra besimtarë kanë marrë pjesë në meshën e Pashkëve mes natën e së shtunës në katedralin ortodokse në kryeqytet. Mesha është drejtuar nga kryepeshkopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, Anastasi Anullatus, i cili është lutur për më shumë paqe dhe begati. Pashkët simbolizojnë festën më të madhe të krishterimit që është ringjallja e Krishtit. Kjo fest ka shënuar një pjesëmarrje të madhe besimtarësh edhe në Korçë. Sheshi përpara katedrales ngjallja e Krishtit në këtë qytet është mbi populluar si rrallë herë mbrëmjen e së shtunës. Mira besimtar nga rajoni juglindor, por dhe më gjërë, kanë ndjekur ceremoninë deri në mesnatë. Të gjithë besimtarë dhe ortodoks, gëzuar Pashkët. Pashkët të mbara, shëndet mbarësi për të gjithë besimtarët ortodoks. Atmosfera festive e Pashkëve ortodokse ka përfshirë dhe gjirokastrën. Kisha krye ëngjëjve kanë mbledhur në lagjen varrosh besimtarët të cilët kanë uruar njëri tjetrin për më shumë mbarësi. Me mira besimtarë ortodoks kanë kremtuar Pashkët ortodokse në kisha dhe qytetit e Elbasanit. Me qërinë në duar, ata janë lutur për një botë të paqtë dhe të begatë. Ndërkohë gjatë ditës, ashtu si dhe çdo vit, drejtuesit më të lartë të vendit bën vizita në kishën ortodokse. Kryeministri Berisha, kryeparlamentari Topalli dhe kryetari bashkisë Lulzim Basha kanë qenë vizitorët e parë. Më pas mbriti dhe lideri i opozitës Rama, i shoqëruar nga bashkëshortja. Edhe ambasadori amerikan Arvizu ka uruar besimtarët në festën e Pashkëve.